Mirë se vini në Vila 24, faleminderit që qëndroni në shoqërinë e ekranit News 24. Urojmë të keni një ditë të bukur dhe disa prej pyetjeve tuaja të zakonshme do të marrin përgjigje si çdo ditë tjetër këtu me ne. Me Idën kryesisht i përgjigjemi pyetjes çfarë të gatuaj sot për drekë, çfarë të gatuaj sot për darkë, çfarë të gatuaj diçka të shpejtë për ta marrë me vete në punë apo për fëmijët në shkollë dhe Ida na tregon me njëherë se çfarë do të përgatis sot për ju. Atëherë, sot, mirë mëgjeseve nga unë, sot për drek, apo për fundjavë, apo për darkë, si të keni ju dëshirë, do të përgatis dy receta të cilat janë shumë të shishme. Që do të thotë? Që do të thotë? Do të përgatisim kotoleta pule, si ato që bëhen në shtëpi. Që bëhen në restorant, se unë gatrova. Do me thënë, nëse ju doni edhe në shtëpi, por ne do bëjmë po. Patjetër, se ndodhë në njëherë që e mbivlerësojmë ushqimin e restorantit, sepse gatuhet nga shefa profesionist. Po, ku ka më mirë se të ushqesh nga duart e zonjës e shtëpisë? Apo edhe të zotrisë, se ka zotrinë që gatuajnë shtëthuash? Thjesht nuk u përkushtohen me shkujt, se janë të zënë gatimin. Unë kam përshtypjen që kur gatuajnë receta për të mos u harruar. Për mos u harruar. A, jemi vetëm tostë dhe vetë të skuqura bënë. E, po duke qënë se gatuan ti, një duhet specialist në familje. Ashtu është. E kisha të kë... Për shëmbull, kur shkojmë me djali në market, i përqenë shumë të kotoletat e pulës, të cilat janë ato të verdat nga jashtë, nërko që ato janë të përpunuara, ne edhim shumë mirë, nuk janë edhe ajshtë të mira, dhe sot do t'ju tregoj produktin, ua kam cilë dhe erë tjetër, por do t'u arisjel, që t'ju freskoj në memorje, sepse sa erë që ndjerë pankon më pyesin, ku t'a gjej pankon? Panko është ajo buka aty, janë thërrimet e bukës më sakt, dhe janë nga e brëndshmja e tulit, të cilat thajnë me proceset që i bëjnë vetëm fabrikat profesionistët. Me pajisjet e dura, nuk i realizojmë dot në kushtet e shtëpisë. Ka disa produkte që i japin shien, janë sekreti, por që vetë në shtëpi nuk i realizojmë dot. Edhe entuziasmojnë, dhe më thënë, më kanë shkretur shumë, kur kam dzirë pankon, Ida, ku ta plim pankon, po e gjeni në të gjitha dyqanet në ranci, e keni në kuti, dhe do ju atregoj që esë ndhe për pak që hapet edhe mbyllet me atë tip zingjiri, dhe është... Shumë praktik. është praktik për të hapë, për të vendosur në, nëse do një tishtë një paketimin, kutin e vendosni në dollapë bashkë me qese, nuk ka asë një problem, dhe e përdorni për të përgatitur kotoleta për fëmijët tuaj, që i marrni dhe me vete në shkollë, i merrni dhe me vete në punë. Dhe do të shoqëroj me një kuskus, shumë të shishëm, kuskusi për mua është një nga, pavarësisht është me gluten edhe vjen nga, është një makaron, le të themi. Nuk i kemi shpallur luft glutenit, gjithsesi. Por është super produkt, është shumë i mirë. Kuskusi dyqaneve në Ranzi, kompanisë në Ranzi, është që zihet në raportin 1:1, do më thënë një gotë kuskus me 1:5 gotë ujë, e kam bërë gati ujën, do të avendosë që të zjej dhe të gjitha, si kuskusin, si dhe kratë e pulës, do t'i marinoj me një kratë, më falë, filetot e pulës, me një erëz e cila është për kratë pulë, do më thënë, nëse me një dhe kratë pulë, mund t'i marinoni me këtë dhe t'i pishni dhe të dalin një soj si të... Të dalin perfekte. Perfekte, dhe kemi dhe salcën këtu që është salca, e cila është edhe për spring rolls, për ato byreçkat që meksikane, është edhe për kotoletat e pulës, për t'i njërë aty. Dhe me thënë, kam një recetë sot që fëmive do t'u pëlqej, do t'u pëlqej shumë. Dhe ku themi fëmive të rriturve pa diskutim. Dhe kam edhe një recetë tjetër që do bëjmë këto byreçkat me djathë, që janë ato tip që i gjeni në tavernat greke. Sot do t'u japë edhe një salcë, po këtë kam dëshirë që t'a bëjmë në pjesën e dytë e emisionit. Kam petat fantastike nga dyqanet në Ranzi, janë shumë të mira. Është 1 kg paketimi që e hapni dhe nuk përgatisni vetëm këto, po bëni byrek pa fund edhe janë edhe enkas për baklava. Byrekën, bëjësira, qëfar s'kemi gatuar me petët marrë nga dyqanet në Ranzi? Për byrekën do të bëjmë një salcë, pasi do të askushim dhe do të regojë dhe disa sekrete nëse do një të bëni perfekt. Dhe do të bëjmë një salcë me portokallë dhe me tahini që e kam provuar në një ishull diku 10 vite më parë.
dhe do t'ua sjell sot. Do të fillojmë me një rast i asaj recetës që ti e shijon diku edhe kërkon të mësosh se si është përgatitur për ta sjell, sepse disa shije i lidhin me vendet caktuara, të shijuarit është përtej të ushqyerit. Në vërtetë. E për këtë arsye ne çdo ditë përcjellim kaq shumë receta. Atëherë do të fillojmë njëherë nga puna, kam vendosur për të zjerë ujin, i cili më duhet për kuskusin, nuk do të shtoj shumë sepse ka goxha piper të kuq dhe do të më dali pak me ngjyrë, por që unë do të shtoj ëmbël në miks apo është edhe pak pikant. Miksi ka spec të ëmbël, piper të bardhë plur, ka ginger plur, hudhër plur, mustard, rigon, trumps, piper të zi, krip, vendi, borzilok. Domethënë i ka që të gjitha ato aromat fantastike të cilat përveç se na shijojnë dhe në ushqim e bëjnë më të shijshëm, na aromatizojnë edhe kuzhinën. Po, edhe kanë shumë vlera. Ajo çka është interesante në këtë rast dhe vlen të thuhet është raporti i duhur i kombinimit të erëzave. Në qoftë se ne vetë do ta bënim këtë në shtëpi, ndoshta nuk do të ishim kaq të saktë që të marrim maksimumin e shijes, por edhe të përthithjes, sepse raporti është gjithmonë çelësi në këtë rast. Ai që është më i rëndësishmi. Atëherë, kam hedhur pak lëkur limoni dhe do të hedh edhe pak ginger, pavarësisht se erëzat kanë ginger, po i shtoj edhe pak ginger të freskët brenda që të zjej ujë dhe do t'i shtoj kuskusin sapo të zjej, do ta heq nga pianura dhe do nga temperatura nga i nxehti dhe gatuar. Nga i nxehti do ta lë, po, do gatuhet vetë dhe do t'i vendos kapakun dhe nga avulli që do të krijohet brenda dhe nga nxehtësia e ujit, edhe pak vaj ulliri. Dhe nga nxehtësia kuskusi do të gatuhet. Aq i thjesht, bëhet aq shpejt dhe ka shumë lloje mënyrash e vërtet për ta kombinuar. Ku të doni, edhe qoftë i kemi bërë. E kombinon me shumë produkte të tjera për ta pasuruar edhe është ndër recetat më të lehta që mund të gatuani në shtëpinë tuaj me shije dhe me vlera gjithashtu. Atëherë, unë hapa. Prap shkojmë tek miksi i erëzave. Miksi i erëzave sepse dua të marinoj me miksin mishin e pulës. Mishin e pulës. Ida e ka prerë në këtë formë, në feta. Ka kulluar pak ujë, po s'ka gjë sepse lagështira më duhet. Atëherë, i shtoj miksin e erëzave. Do t'i shtoj nga kjo salca, është salcë për marinim, salcë soje mund të përdorni ose salcën teriyaki, e cila është perfekte për të marinuar mishin e pulës. E ka edhe në foto. Po. Në të gjitha. Pra, mund të përdoret në gatime, receta dhe produkte të tjera, por maksimumin e kombinimit e ka me mishin e pulës. Si kundër Ida tha, edhe përveç filet ose pulës, edhe për kratë e pulës, edhe kofshat bën shumë të shishme. Kratë e shpike, salcën të riaki bën shumë të mira. Do t'i pjek dhe do dalin njësoj si të skuqura. Pra, nuk do të përdorni skuqen në këtë rast, por do t'i vendosim në furë. Dalin edhe më të shëndetshme, edhe shumë të shishme, shumë. Panko nuk ka nevoj që ta skuqni. Në furë e bën mishin si të skuqur, le të themi. Atëherë, do të shtoj evitojmë edhe procesin e skuqjes në këtë rast. Ja, krip me mulli, krip Himalaje, roz, të hapur. Po, edhe mund të zgjidhni në gamën e pafundme të llojshmërisë së kripës në dyqanet në Ranzi. Pak do t'i shtoj sepse salcat e rozën, e herë na sjell atë që është më errët. Aja ku janë? Shikon bukur. Edhe ngjane ka ngjyrën njësoj si goxhi berri. Po. Po e kam. Ajsa unë nuk e dallova që ishte kripa. Në fakt kjo krip është dhe me paketim të madh, në një paketim plastik të madh, të cilin e përdor edhe mbush mullin. E kemi mullin gati, mullirin, si thuhet. Hapet mullirin në fund? Po, hapet, është më të rrotulluar. Asa interesant, kjo është fantastike, sepse jo gjithmonë gjejmë mullit të cilën mund të ripërdorim, por në rastin konkret, pasi përfundon kjo sasi, e hap, e hap një, e mbush, e ka dhe me kuti kartoni, e ka edhe të bluar. Si të keni dëshirë ju e gjeni, unë në kam më praktikët, i kam shumë qejf këta që i bluaj vetë, e di. Të gjithë e kemi mësuar këtë gjë. Atëherë,
E kemi gati, në fakt, më e mira do të ishte që ne ta lënim të marinojë një orë në frigorifer që të merrte të gjithë esencën e salcës së sojës, teriyaki, të merrte të gjithë erëzat, mirë po nuk e kemi atë luks, kështu që do të kalojmë më njëherë në procesin e përgatitjes së të kotoletave. Po, patjetër. Ja, një moment. Sepse duhet bëjmë maksimumin në këtë kohë televizive që ne kemi në dispozicion për të përshkruar e për të përcjell informacionin për recetat që Ida gatuan për ju. E mira do të ishte që në këtë fazë e mbulojmë tasin dhe e vendosim në frigorifer për minimalisht një orë. Më pas vijojmë me procedurën që Ida duhet ta bëj tani më njëherë. Atëherë, çfarë do bëjmë? E kam këtu miellin. I kaloj në miell. Se sa më pëlqen kur na arrit kuriozitetin kështu, çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? E kalojmë. Ajo që bëjmë thjesht i kalojmë në miell. Po. E kalojmë në vez. Në vez. Ja, kështu. Edhe në vez. Po. Mirë, mirë. Dhe e kalojmë? Dhe e kalojmë pastaj te panko. Bukur. Ja, kushtet dhe panko. Dhe do t'i vendosim në taf, më pas, në fur, për t'u pjekur, në qfar temperature? Do t'i pjekim e 200 grad, për 25 minuta, afërsisht do t'a shikojmë me sy. E rëndësishme është që kur të kthehemi, ne do t'a kemi gati. Bukur. Dhe do t'kemi shtuar edhe kuskusin. Ja, dhe receta e parë do t'jetë e finalizuar. Ka që thjesht kombinimi shijeve. Mund t'i prisni dhe më të vogla, mund t'i bëni edhe në kafshata të vogla për fëmijët, si të keni dëshirë. Me gjitha të kjo është një trajtë. Me kujdes se mos na bie shumë, vaj ulliri nga lartë, edhe një qik do të shtojmë, pastaj do të bjerë edhe në si përfaqe, edhe do të shkoj vaj ulliri, se kur... Po, do të depërtoj edhe në pjesën e poshtme edhe si për. Dhe do të piqet shumë mirë. Perfekt. Ndërko, këtu është gati duke u zjerë, çfarë do bëj, do shtoj thjesht kuskusin, do shtoj edhe kryp. Edhe do t'i mbuloj. Do t'a mbuloj. Kur të kthehemi, do t'a hap, do t'a shkriptoj me pirun dhe do t'ua servir gati, bashkë me salcën fantastike dhe do të përgatisim edhe byrekët. Kështu që vijoni të qëndroni në shoqërinë e News 24. Shkojmë më njëherë në Komodita Home, aty ku ju mund të telefononi për të përfituar ofertat fantastike, propozime që vinë në këtë kohë televizive me çmimet më të leverdishme, merrni gjithçka cilësore që u nevojitet për shtëpinë tuaj. Në këndin e kuzhinës, tek Vila 24, ku ka gjithmonë aromë të mirë. Receta të shpejta që përgatiten nga kushdo me një shije të jashtëzakonshme. Ida në pak minuta ka realizuar recetën e saj të parë. Atëherë, kemi zjerë kuskusin, thamë e përgatisim në raportin një gotë kuskus me një gotë e gjysëm ujë, ose lëngë mishi, çfarë të keni dëshirë, unë kam shtuar lëkurën e një lëkurë limoni, kam shtuar një lukë të vogël me erëzat që janë për krapule, duke qenë se janë një shumë lojshmëri erëzash dhe japin një aromë shumë të mirë gatimit, dhe pak ginger. Krip, si dhe vajulliri, pak. Pa. E hapim, ja ku është gingeri. E ka përfitur sasin e lëngut në mënyrë perfekte. E heqim edhe limonin. Pra, mi afton që ti vendosni kapakun dhe lini në avuj dhe temperaturën e lartë që vetë ujka dhe realizohet. Nëse e këthem pakës në këtë form, Ida pa u djegur që të mund të shohim se qëfar trajtë perfekte ka marë. E shkriftojmë me pirun. Edhe bëhet kokriza, dhe servirim në pjatë me form, pa form, si të keni dëshirë. I realizuar në mënyrë perfekte, e shoqëroni dhe e përfshini në recetat të ndryshme. Vazhdimisht edhe Ida ka sjellë sugjerimet e saj dhe kombinimi i sotëm është vërtet shumë i shijshëm, i parezistueshëm nga kushdo. Gjithashtu kuskusin mund ta bëni, mund t'i shtoni edhe ndonjë frutë të thatë, stafide, rrush të thatë, ose ato thanat amerikane, dhe ato shkojnë shumë. Me kuskusin mund t'i shtoni edhe bajame, edhe kasius ishtë më i miri. Po, është një kombinim që qëndronë shumë mirë, ndërko grafikisht në përshohim të gjithë përbërësit që Ida përdori për të gatuar kotoleta pule me kuskus, një gjoks pule, erza aromatike për mishpule, 4 lukë salcësoje,
një kokër vezë, pak miell, thërrime buke, panko për kotoleta, vaj ulliri, një gotë kuskus, lëkura e limonit, pak ginger, krip dhe piper i zi. Ta bëj një formën tani. Po, po, ta bësh patjetër. Ka pak të madhe këtë, po. Tu dali bukur. Se kjo më kujton gjithmonë masën që është përdorur për pilafin po. Në familjet në shtëpit tona, ku në mes të pjatës vendose pilafi, a i bërë kështu. Në masë një tasë që e kishim të gjithë në shtëpi. Dhe më pas shoqëroj me atë salcën sipër. Këtu? A, perfekt të dolje. I pa dëmtuar fare, sepse është në konsistencën e duhur. Ju e lexoni edhe tek ambalazhi. Jo vetëm për këtë produkt, por për të gjitha produktet në Ranci, në Shqip gjeni të gjithë informacionin e domosdoshëm dhe të nevojshëm, jo vetëm për të përgatitur, por edhe për të qenë të informuar për të gjithë elementet që përmban ky produkt. I vendosim në pjatë. Tani po të provojmë pak me kotoleta, sepse po i vendosim të gjitha, por ju i ndani në racione. Si të keni dëshirë. Si të keni dëshirë. Të tregoj pak edhe pankon me që jemi këtu. Pa tjetër. Se doja të tregoja pak paketimin që është hapet edhe mbyllet. Shumë, shumë praktik. Ja, kështu ka këtë zinxhirin sipër, nëse mund ta quajmë zinxhir plastik. Zinxhir plastik quhet se edhe në anglisht zip ka për të mbyllur. Që është zinxhiri. Atëherë. Dhe kështu? Kështu jemi... Staruani në frigorifer edhe ta përdorni vazhdimisht. Do të marrë salcën që është pak e ëmbël nga kardinali. Edhe, ja, shiko që salcë është. Për të gjitha ato që adhurojnë atë salcën që hanë për restorante, në dyqanet në Ranci, ja ku e keni, mos e ndërroni më, blieni edhe. Edhe keni në shtëpi për restorante të tilla që i përgatisni kaq lehtë sa Ida e tregoi për ju hapas hapi. Një recetë e shpejtë e me shumë shije e finalizuar në pak minuta. Dhe përqendrohemi më një herë tek receta e dytë që gjithashtu ka një shije të parezistueshme. Atëherë, i kam përgatitur në fakt dy. Dhe ke bërë shumë mirë. Mos të vënoheshim. Për çdo të papritur që mund të jetë, ne ta demonstrojmë se si do të jetë rezultati final. Atëherë, po e marr një pet. Ja, si janë petët. Nuk ngjitin as pak. Janë fantastike. Edhe të holla. Edhe të holla. Si janë përshkruar kur janë petët kaq të holla? Pet si flet cigare. Pet cigare, jam vërtet si flet cigare. Atëherë, gati, gati, transparente. Dhe... Perfekte për të realizuar si recetat e kripura, ashtu edhe të ëmblat. Atëherë, e kemi këtu petën, po e luaj pak në mes me vaj ulliri. Pak. Po. E mbështjell, në fakt më duhet pak më e vogël, të them të drejtën, dhe do të heq anët. Do të heq pak anët. Tani për zonjat që do të zgjedhin të njëjtin paketim, si duhet të veprojnë kështu? Ja, pak anët do heqim. Këto nuk shkojnë dëm se bëni edhe një byrek tjetër edhe. A shikon? Do e gjeni vendin. Ua sugjeron Ida se si. Ja gjeni vendin. Kështu. Si kemi thënë, nisim me dy receta kryesore dhe gjatë rrugës do të shkruam edhe receta të tjera. Kjo është trajta që duhet. Po, këtu. Në këto për masa. Kam të bardhën e vezës që e rraha pak. Është vetëm e bardha, pa të verdhën. Sepse kjo do të bëjë ngjitjen. Po, do të bëjë ngjitjen. Ja, kështu. Vazhdoj nga të gjitha anët. Edhe këtu. Marë fetën e djathit, mund të alini dhe më të trashë nëse keni dëshirë. Rreth 1 cm maksimumi dhe ajo që do ju thosha, sekreti për të përgatitur këto byrekët si në tavernat greke është që ja më çar pak është në rregull, është që duhet t'i lini gjatë natës ose t'i lini një 3 orë në ngrirje. Djathin? Dhe ti djathin ta lini në ngrirje. Interesant. Do me thënë, jo, dhe kompleci që bëjmë byrekun, ta vendosim në ngrirje, pas taj ta nxjerim dhe ta skuqim. Të trajten që ti do realizosh tani, si që Ida do ta përgatis, e vendosim në ngrirje. Në ngrirje.
Dhe e nxjerrim dhe e skuqim në tigan me pak vaj ulliri. Pra kjo është ndërator receta ose, që bëjmë mirë ta përgatisim në darkë edhe dhe ta bëjmë ditën tjetër. Skuqim, ta gatuajmë ditën tjetër kur do ta shijojmë se kur kthehemi nga puna nuk mund ta themi se jo. Këto gjërat i doni për shtëpia, por këto gjërat i doni për fundjavë. Po, gjatë javës kur gjeni pak kohë, i përgatisni, i vendosni në frigorifer dhe ja. E bëm zarfin, i kemi këtu dhe tani këtu kam tiganin gati për ta skuqur. Ja, ti heq këto bruna. Pa tjetër, ndërkohë ne kujtojmë të gjithë përbërësit me të cilët përgatisni byreçka me djath dhe krem tahini, 2 feta djath nga 1 cm, disa petë për byrek, 1 e bardh veze, susam, 2 lugë mjaltë, lëngun e gjysëm portokalli dhe 1 lugë plot me tahini. Atëherë, ndërkohë po vendos. Ne nisëm javën e kaluar edhe po shohim se është më pak se gjysma, sepse Ida e ka përfshirë në receta të ndryshme që ne kemi gatuar këtu në Vila 24. Temperaturën e kam të 6-ta nga 9. Mund ta çoj edhe te 5-a. Sa të nxehtë. Po. Pak vaj. Dhe do të vendos kam byrekun e parë që mos të më thahen. Do edhe pak. Atëherë, përse vendosim që në darkë dhe themi do ta skuqim kur të jetë ngrirë djathi. Sepse duke u skuqur, domethënë siç është, ai do të shkrijë, dhe do të na hapet në tigan dhe nuk do të ruaj atë formë, do të dalë pak djathi apo edhe po ta pjekim. Ndërkohë po të jetë i fortë, do të zbutet nga brenda dhe do ta ruaj atë formën, po të jetë i ftohtë. Prandaj e vendosim në ngrirje. Atëherë, për salcë, sa të ngrohet? Këto janë trukat gatimit që duhet ose të pyesësh nga profesionisti, nga ata që gatuajnë recetën originale, ose të duhet të eksperimentosh shumë në kuzhinë për të patur rezultate të shkëlqyer. Por ne nuk lodhemi fare për këtë gjë, sepse eksperimenton Ida për ne dhe na jep të gjitha sekretet gati. Atëherë, këtu kemi lëngun e portokallit. Në fakt, kam shtrydhur një portokall për të bërë më shumë salcë. Mund të bëni edhe më pak, ose lëngun mos t'ja shtoni fare nëse nuk ju pëlqen, nuk ka problem. Te lëngu i portokallit, sigurisht, kemi mjaltin, sigurisht që do t'a vendosim në një tenxhere, mbi pjanur, unë e bëra sepse do t'a përdor prapja, po e mbaj, ku t'a mbaj lugën, ja po e mbaj këtu lugën, dhe e vendosim dhe e shkrim, e gatuaj, më fal, ja, mirë më doli luga, e gatuaj deri sa të marri këtë formën. Do shta edhe një qikjo u trash. Pra kjo përzjerja që ka bërë Ida këtu, do të arri në këtë rezultat, në këtë rezultat, do të gatuani. Po, do të gatuani. Dhe si mjaltin të lëngu i portokalit. Do të ngellet esenca e lëngu të portokalit. Dhe do të jetë mjalti bashkë me portokalin, me esencën e ti, dhe do të shtojmë edhe lëkurën e portokalit që e kam ruajtur këtu. E bëra më parë bruna që mos të vonojsh në zjerin. Pa tjetër, po dhe zonjat, të na falin, e din se si ta përtojnë lëkurën e portokalit. Një gjë, ishte i hollë kur unë e nisa, kur e mbarova, më falë, por u trash duke ndënjur, duke uftohu. Ndërko që ne do të apërgatisim dhe duhet jeti ngrotë, kështu që unë po e vendos edhe pak fare që të ngrohet. Dakord. Me që e kam gati dhe do të ishtoj edhe tahini në këtë rast. Edhe vaj ka filluar edhe do të edhe është gati. Vendos edhe byrekun këtu për të skuqur. Kështu. Do të skuqet edhe byreku, ndërko po vazhde pak me salcën. E patë si ishte bërë salca, ishte bërë fantastike. Do me thënë, kur mbarova, kur e hoqa nga zjerja, kishte këtë formë. Kjo është konsistenca? Po, këshu, konsistenca, mos tjetë edhe shumë e trash. Jo shumë e trash, jo shumë e hollë. Po. Kur është ashtu si e veshur, themi, apo jo? Po, kisha bërë gati unë, dhe po ishtoj edhe... Tahini që është salca, është pas susami. Një lukë të plot. Një lukë të plot. Nuk ka një lukë të plot, po nuk ka ndo një gabim në këtë recet, këshu që mos u trëmni. Edhe po shtuat pak më shumë, do dali shumë e mirë. Edhe nëse nuk dëshironi të përfshini të ashtoni, është në zgjedhjen tuaj. Me gjitha të, maksimumi kombinimit të shijeve të ndryshme, është kryqë që Ida propozon për ju. Të gatuhet pak. Po e se me një herë e mori atë trajtën. Po,
Edhe olivë. Pak fare do ta lëm që të gatuhen. Bukur. Bashk. Dhe po marr pak spatulën, pincetën që ta them nga ana tjetër. Vetëm ta laj pak se kam bërë pjesë. Tani u kujtova. Dakord, Hida lan pincetën, ndërkohë kujtojmë edhe një herë të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur byreçka me djath dhe krem tahini. 2 feta djath nga 1 cm, disa petë për byrek, një e bardh veze, susam, 2 luk mjalt, lëngun e gjysmë me portokalli dhe një luk plot me tahini. Paralelisht po përgatiten byreçkat dhe salca. Dhe siç tham, po, që ju dhash këshillën për të qenë për të vendosur perfect në ngrirje, sepse ja doli pak jashtë djathi, por që lumë kush do t'i haj sot. Mund t'i bëni dhe të pjekur, mos u konfuzoni që o bo ka vaj, mund t'i bëni dhe të pjekur, por ajo originali e do të skuqur. Në këtë mënyrë është shumë kërce. Po. Edhe të shijon shumë në këtë trajt, si kundër janë realizuar në furë kotoletat, por që kanë dalë në atë konsistencën perfekte me ngjyrën e bukur në mënyrë të shëndetshme, sepse janë pjekur në furë dhe ne nuk i kemi skuqur ato në tigan. Do vendos edhe pjatën këtu që ti keni të dyja recetat i tregoj në fund. Po, që të mund të shohim. Po. Edhe salca. Salca është gati, e vendosim fillimisht në pjatë salcën, e cila do të pasuroj shijen e byreçkave me djath. Është fantastike. Këtë drejtë, është vërtet një recet fantastike. Në qovë se doni të silni aromën dhe kujtimet e verës, e stinës e verës në shtëpi, në dimër, edhe në pranverë, edhe në vjeshtë, kjo është receta e duhur. Dhe mbyllja është bërë perfekte. Tani kjo mund edhe mos tjetë skuqur shumë mirë, por unë duaj që ta servir edhe ta shikoni. Bukur, që të mund ta finalizoni, që ta të zonjat e din që mund ta ndjekin recetën hap pas hapi në Balkan Web, e përshkruar në detaje dhe në kanalin tonë në YouTube, Villa 24. Dy recetat e shkëlqyra që Ida propozoi sot, mund t'i gatuani sot, nesër apo kur të dëshironi, sepse janë të renditura. Në një grup të caktuar receta nga zonja Eneida dhe ju i shihni sa herë të dëshironi. Dhe doja që të tregoja pak. Një mrekullik e bër. Doja të tregoja pak atë mbylljen që ne i bëjmë me të bardhën e vezës. Po. Do të thënë, pse përdorim të bardhën e vezës? Po të shihni këtu, është puthitur në mënyrë perfekte. Po, po, është sikur të jetë ngjitur. Po. Është ngjitur. Është krijuar zarfi në mënyrë perfekte. E keni, domethënë përdorin të verdhën e vezës dhe kur bëni byrek të tjerë, të bardhën e vezës, mu fiksua verdha, se përdorim shumë. Por është e bardha. Të bardhën pak të rrahur, po. Kur do të lapsuset edhe përsëritet fiksohet edhe më mirë, kështu që bëhet fjalë për të bardhën e vezës sepse bëka këtë mbylljen perfekte. Edhe për byrek të tjerë që mund të përgatisni në shtëpi. Ida të lumshin duart. Mbaruam. Mos hezitoni ti përgatisni këto receta të shpejta dhe të shëndetshme në shtëpinë tuaj. Padyshim receta shumë të shijshme. Nëse dëshironi byreçkat edhe i pishni në furrë që të mos kalojnë në tigan, në tigan të skuqen për të evituar procesin e skuqjes. Përshëndetemi me Idën nga këndi kuzhinës. Mirupafshim nga unë, vazhdim të mbartë. Faleminderit, unë po shkoj të pozicionohem më një herë në këndet e tjera të Villa 24 me miq e të ftuar me cilët do të bisedojmë sot.